shëndetje, unë jam Elion Krasniqi, unë jam duke luajtur Angrezja në klasën e qartë me Mihail Gramena. Tati duhet të fletë që është të brëmje dhe mirë në mëngjesi. Unë e ndërë i botone, të shikon se ka do dhalë. Këndë në po, të e ku jam veligjirë? Ku jam fshatartë? Patate. Unë jam kaluar vetëm për qefi. Më vonë në videon tjetër do të prezantoj një shtëpi. Kam përëpër me jeta. Yes! Pik. Dar, yes! Qikën, pul. Yeah. Dele, oh my god. Dele, bravo. Yahoo. Oh, good. It's a good trip. Come on, I don't kill it. Ha, the vlas. Është shumë e bukur. Që e dhejla por, dhe të rojt a vysi. Oh, të rojt vogël, po shkoj. Asë gjënë e cila gjallë të më duha për të më ruar. Sëndë. Ai, dhëtë me itë. Dhëtë me hangër. Pse, man? Lop, I kill you, atake, mbaraj shpota. Shkajta shpia, duhet me maru një, pësha. Ndë një, bëllë në qikaqë, të manë, që të rëta me bëllë. Një vërëk. Mirë. Ta marim një, që bu një në vërëk. Ndo këtë një skelet, është të oke, orë, dhore. Ashtë të vazhe kur të mbytër ato, po ma mire,
Só que eu não acredito. What? É que me perdeu. Tá errado, se manejou. E as portas melhor não mexem. E o mexido melhor. Se não está lá. Ai, caiu! Tudo bem? Sempre sou o teu vídeo. Estamos a ser consistente no YouTube. Estou falando de este. A cacodilha. Põe em cima e dou pessoas. Vlapá, ai, gente. Vou falar nisso para ele. Kam se stëlluar, këtë lu shumë, kjo luja i me gati e preferuar. E kam në një rëj tjetër, aja e ka në një... Oh, Iron Golem! Oh, yeah! Iron Golem! Oh, yeah, baby! Iron Golem! Oh, yeah! Oh, I kill you, Iron Golem, Iron, oh, motherfucker, oh my goodness, Iron Golem is killing me, oh my god, oh, my speed, oh, sorry, Iron Golem, please, sorry, please. Oh no! I got the Iron Golem! Iron Golem! I don't kill you! Iron! I don't kill you! Please! I don't kill you! Please! I don't kill you! Për një qime fluku, unë do... What? Catch bait! Që me vra këta Iron Golem ka që furta. Jus për mund po. Ku te për i furt. Të me ditë kun ka myta shpi. Ismi bre. Yeah, baby.
Tô adiçando a digita, we whoop, come up soon. I am gonna love you, he's man, dude. I call a night iron column, cheat over. Ooh, baby, do she chop it here, chop, chop. I can't even say that. Iron column. First, I run with many iron golem. Pois eu tava com a menina iron golem, sei que eu estou com a menina iron, que eu estou com a hikri. Este metal e furt. Tá se me duvido por me fleita, eu estou com a vazic. Du har stågat på mig bonik, så jag har tyronit, spott, tegurit. Så jag stäper in i spotta. Åh, jag är bra. Mer. Jag har nästa. Они сакит. Там. А. Мера повше, а же и минурен